Mëse ka lut. Ani mirë. Koha mirë, po ti të çao. Koha mirë, të çao drunë se fshati i ka këto. Do të bëjmë do punë vola. Çfarë të bëjmë? Kështu më jetesa. Enver Zela është njëri prej banorëve të fshatit Mustafe, fshat që shtrihet në këmbët e shkallës së keqe. Po merret me punë të përditshme të këtij dimri të pazakont e pavarësisht mungesës së dëborës, ushqimi për blekëtori dhe drutë e zjarrit konsumohen. Droni duhet. Duhet. Apo shkon dron? Po. Shkon sa dush. Duhet me mua zjarmin kallt. Se përndryshe fiket mbrapa. Kes nxehet ka ftoft. Të njëjtën punë bëjnë edhe banorët e tjerë në Mustafaj. Po e qëmë të shpeja se nga ka marrua. Pa më varësisht se nga konë ngrot, nga e kena hargju. Të moshuarit i kësaj zone dhe banorët nuk e mbajnë mënd këtë motë të ngrot e pa dëbor në mes dimri. Pa vdor hiqë se moj menë, unë kumë 75 vetë që dimë nuk e moj menë në herë. Unë në ditë të mija, për jetej, jo me dishin e dimri, që a data 28 dhe borë kishte dhe 1 metër, edhe vitin e ri angërn pa borë. Këto unë e dini, ka pa qenë për para 6 mujë theshin, shtaj ka di mujë, a një mujë, sa të mujët mu. Po, atë punë të veta dimri kalon. Por mungesa e borës sjell një sër problematikash e pasoja që mund të lindin gjatë stinës së verës. Grinca e shpërbon gripin e gjeshka. Në rrasë që ngarkohet bjeshka me borë, atëhere kemi ujë verës. Në rrasë që bjeshka nuk ngarkohet me borë, nuk kemi ujë verës. Për bujësin duhet të kese borë, se vojnë ujë në atë mrapa. Verave në thotë, këto janë gjëna si nuk jetë parashiku me këto punë. Edhe pse nuk kanë përjetuar dimrat të tjilë më herët, tashmë duhet të përshtaten me këtë situatë të pazakontë moti.